Presidenti më i varfër në botë ndëron jetë ish presidenti Mujica në Uruguay. Ish presidenti uruguajan Jose Pepe Mujica ka ndruar jetë në moshën 89 vjeç. Me trishtim të thellë, njoftojmë vdekjen e shokut ton Pepe Mujica, ka thënë presidenti Orsi në një postim në platformën X, ish Twitter, duke shtuar: "Ju falenderojmë për gjithçka që na keni dhënë dhe për dashurinë tuaj të pafundme për popullin tuaj." Mujica, një figurë ikonike së majtës në Amerikën Latine, i cili shërbeu si presidenti i Uruguayt nga viti 2010 deri në vitin 2015, u diagnostikua me kancer në maj 2024. Janarin e kaluar ai zbuloi se kanceri ishte përhapur dhe se trupi i tij plakur nuk mund ta toleronte më trajtimin. Në një intervistë dhënë nga bashkëshortja e tij për Radio Sarandi dhe të transmetuar të hënën, Lucia Topolanski tha se kanceri i Jose Mujicas tani ishte në fazën përfundimtare dhe se ish presidenti 89 vjeçar po merrte kujdes paliativ për të lehtësuar dhimbjen. Presidenti më i varfër në botë, siç e quanin, sepse ia dha pothuajse të gjithë pagën e tij si kreu i shtetit, një program i strehimi social, Jose Mujica e bëri Uruguayin një pionier në miratimin e masave progresive në lidhje me të drejtën e abortit, martesën midis çifteve të njëjtit seks dhe legalizimin e kanabisit, vendi i parë në botë në vitin 2013. Ish Guerrilli u torturua dhe kaloi 13 vite në burg, pjesën më të madhe të së cilës gjatë diktaturës ushtarake në vitet 1983-1985. Ai u zgjodh antar i parlamentit, senator, u emërua ministër dhe më pas mori presidencën e vendit me 3.4 milion banor.